Dhe do flasim pak më shumë në detaje për këtë libër, librin e punëve të mira në Partinë Demokratike, me Andi Mustafaj, natari Këshillit Kombëtar, drejtuesi i departamentit Brain Gain Partinë Demokratike. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi me ne. Faleminderit për ftesën. E prezantuat sot librin. Së pari, pse ju duhet dhe për këtë duhet ky libër, apo është thjesht një libër kujtese? Jo, libri duhet në radhë të parë sepse po të shohim dinamikën e ngjarjeve që kanë ndodhur në 10 vitet e fundit, dhe sidomos mbas ndryshimit të pushtetit në vitin 2013, kemi pasur një propagandë shumë të fuqishme nga Rilindja, e cila shkote në dy drejtime tërësisht kontradiktore, ku i pari është thuaj që nuk është bërë gjë në kohën e Partisë Demokratike, por në të njëjtën kohë në dytin thuaj sa kishte diçka të keqe, është faji i Partisë Demokratike. Fatkeqësisht, pak e nga pak, një retorikë e tillë ka filluar të depërtojë, dhe sepse nuk është kundërshtuar nga një pjesë e anëtarëve të Partisë Demokratike të asokohe, dhe si pasojë u shkruan një stil viktimizimi ku Partia Demokratike dhe sidomos të rinjt nuk arrinë më të thonë çfarë ka bërë dhe çfarë kanë krenar për të qenë anëtar të Partisë Demokratike. Ne po të shohim dhe ky libër shpresoj përmbledhja më saktë e këtij libri sepse është faza e parë përmbledhjes së librit, tregon se arritjet më të qëndrueshme të 30 viteve të fundit në Shqipëri janë arritur gjatë qeverisës së Partisë Demokratike dhe fal vendimeve të Partisë Demokratike. Dhe këto janë gjëra shumë të rëndësishme, sepse po të shohim shtetet e ndryshme që ne marrim për shembull, pozitiv, arritjet qofshin këto në drejtën e punës, qofshin ngritjen e institucioneve, u njihen personave që i kanë krijuar ata. Në Shqipëri kjo gjë nuk ndodh dhe arritje dhe liri dhe të drejta që qytetarët shqiptar i marrin për të mirëqenë, faktikisht janë fruti i vendimeve dhe i rrugtimit të Partisë Demokratike në qeverisje. Si pasojë ne kemi tentuar ta rikthejmë këtë fokus optimizmi dhe fokus pozitivitetit të veprimtarisë Partisë Demokratike, kemi punuar në filozofinë e përgjithshme të departamentit që është lidhja midis brezave, ku kemi bërë bashk breza të ndryshëm për të bërë këtë libër të punëve. I marrim me radhë. Ju e thatë që librin do ta zgjeroni më tej. Megjithatë në faqet e para shprehni se për një kohë shumë gjatë është krijuar një përplasje artificiale midis brezave në Partinë Demokratike. Kjo duhet kuptuar dhe kjo përplasje duhet luftuar. Si bëhet kjo? Po radh parë bëhet duke e kuptuar, siç e tham. Ne nëse e shohim ka ekzistuar dhe ekziston vetëm Partia Demokratike, që është e vërteta një ide sikur shpesh personat e rinj dhe jo detyrimisht në moshë, po personat e rinj janë më të mirë se personat e vjetër. Dhe kjo është një përplasje e parë artificiale. Përplasja e dytë është personat që vijnë nga jashtë, kanë studiuar jashtë, janë ndoje mos më të mirë se personat që kanë studiuar në Shqipëri dhe kjo është një përplasje e dytë artificiale. Ne nuk e besojmë këtë gjë. Ne jemi krenar për rrugtimin e Partisë Demokratike, jemi për një kuptim kompleks të një bilancit Partisë Demokratike dhe të punës që kanë bërë ata që kanë qenë përpara nesh. Dhe jemi të bindur se vetëm bashkimi së djeshmes me të sotmen mund të prodhojë një të ardhmë më të mirë për vendin tonë, për Partinë Demokratike dhe për gjithë qytetarët shqiptarë. Megjithatë, ju jeni përfaqësues i një brezi të ri që po ndërton, po mundohet të ndërtojë edhe një rrjet të rinj shqiptar nga vende të ndryshme të botës ku ata studiojnë dhe jetojnë. Pra jeni përpjekur që të joshni edhe të rinj që janë arsimuar e shkolluar jashtë për të rikthyer e për dhënë kontributin e tyre. Megjithatë, realiteti politik në vendin tonë është shumë i ashpër, por shoqëria jon politikisht është shumë e polarizuar. Si mendoni se mund ndryshoj ky mentalitet? Pra që në çështjen e mentalitetit. Po departamenti jon po ta marr një çështë e vërtetë, duhet të thënë se departamenti ka ardhur mbas procesit të rithemelimit. Ka ardhur si kuptimi i nevojës të madhe për ta zgjeruar në atë kohë siç ishte një Parti Demokratike më e madhe, më e fortë, më e bashkuar. Dhe ne që jetojmë jashtë, është krijuar mundësia më në fund, sepse është dhe filozofia e departamentit Brain Gain që e kam instaluar kur kam marrë drejtimin e këtij departamenti, një hapësirë për çdo demokrat dhe më gjerë për çdo shqiptar që dëshiron të angazhohet në politikën shqiptare. Ne sot kemi një fuqi kaq të madhe intelektuale, turin shqiptar që gjendet nëpër botë, i cili nuk ka pasur mundësi veprojnë politikën shqiptare, sepse në mënyrë të rëndomt për një pjesëmarrje në politikë është pjesëmarrje në përmbledhje, mitingje, ngjitje posterave, por gjithë pjesa tjetër që janë jashtë nuk mundet. Dhe ne pra kemi krijuar këtë gjë, një hapësirë për çdo demokrat dhe krijojmë nëpërmjet projekteve, sepse dhe kjo është personat duhet të japin kohën e tyre sipas mundësisë dhe profilit të tyre, nëpërmjet realizimit të projekteve konkrete, ne po mundojmë ta zgjerojmë pra këtë bazë, po tërheqim të rinj dhe të reja gjithmonë më shumë, përfitojnë nga rasti që ti bëj thirrje që të angazhohen me projekte të ndryshme. Ne kemi pasur selia e Partisë Demokratike për të politikës, kemi pasur laboratorin e ideve, rritin ambasadorve, librin e punëve të mira, pra janë projekte ndryshe që sjellin një gurë tepër, një gurë shtesë të shtëpisë tonë përbashkë dhe nuk kërkojmë të përsërisim çfarë bëhet, kërkojmë të plotësojmë panoramën e përgjithshme të veprimtarisë politike. Megjithatë, realiteti që ju përshkruani në libër është realiteti një shoqërie të sunduar nga propaganda, nga patronazhistët, një shoqëri ku zëri arsyes vështirëse depërtona. Nuk është kjo fataliste?
është e vështirë, po jo e pamundur depërtoj. Dhe kjo është një nuancë që ne sjellim këtë dokumenti. Ne duam të bëjmë një punë pedagogjike. Ne duam që qytetarëve shqiptar t'ia rikujtojmë nëpërmjet këtij libri, por edhe nëpërmjet veprimtarisë që do bëhet rreth këtij libri, se nuk është vetëm nuk e përgjigjja pyetjes më parë, falni, nuk është thjesht botimi i librit, por është edhe shpërndarja dhe mënyra se si ne do e përçojmë mesazhin tek qytetarët shqiptar. Ne duhet bëjmë një punë pedagogjike, që tem pas teme, tema e lirive, tema e ndërtimit të institucioneve, tema e sovranitetit të vendit që është përforcuar në mënyrë të ndjeshme në kohën e Partisë Demokratike. Rruga drejt digitalizimit që në atë kohë ka qenë fillese dhe ka qenë e vështirë për të kaluar, ndërkohë që fshati shqiptar ishte akoma, le të themi, më mbrapa vendeve tjera, u desh të kërcete edhe më shumë drejt digitalizimit dhe internetit. Pra ne duhet bëjmë një punë pedagogjike që t'ia shpjegojmë dhe ta përcjellim këtë mesazh dhe të përthithet nga qytetarët shqiptar. Dakor. Zotë Mustafaj, ky është një libër që vjen në kohë fushate, në ditët e fundit të fushatës. Çfarë prisni nga këto zgjedhje vendore? Çfarë ju ka shqetësuar ndoshta edhe nga fushata, nga qasja, nga kandidatët? Pak më herët, kolegët e Departamentit Informacionit në A2 kishin përgatitur edhe një kronik për të rinjt dhe politikën apo zgjedhjet vendore të 14 majit. Pjesa më e madhe ishin indiferent nga zgjedhjet, indiferent nga kandidatët. Si duhet shkuar tek të rinjt, sidomos ata që votojnë për herë të parë? Po tani fatkeqisht është pak vonë për të shkuar, nëse nuk kanë shkuar, por më shumë se sa çfarë më ka shqetësuar, unë do doja të vija theksin mbi diçka që më duket shumë pozitive. Shumë veta mund mendojnë se këto janë zgjedhjet e radhës, se po vinë përsëri persona, përsëri ka zgjedhje, edhe faktikisht Edi Rama ka tentuar ta fusë dhe ta përçojë këtë mesazh që vazhdoni kështu, le të vazhdojmë, janë zgjedhjet e radhës, nuk kanë rëndësi të madhe, thjesht do të më vazhduar përpara. Faktikisht nuk janë zgjedhjet e radhës. Fakti që kandidatët e opozitës bashkuar qëndrojnë akoma në këmbë është një fitore e parë, sepse kanë marrë sulme nga të gjitha anët dhe për herë të parë edhe nëpërmjet ndihmës së futjes dhe themi konflikteve të brendshme artificiale dhe këto që janë krye Partisë Demokratike, pra kemi pësuar goditje nga të gjitha anët dhe ju më besoni që kjo formëson karakterin, sepse të hecësh dhe të marrësh goditje që nuk i prisje në momentin që duhet luftosh regjimin, formëson karakterin e njerëzve, formëson karakterin e kandidatëve dhe u jep atyre mundësinë për të qenë të zot nëse për drejtuar bashkitë. Dhe në këtë aspekt mund këtë duan mbaj mend. Janë akoma në këmbë dhe e kanë bërë rolin e tyre, kanë bërë detyrën e tyre kundrejt çdo lloj vështirësie. Edhe me 14 maj, më pas e kanë detyrën qytetarët shqiptar që gjykojnë me ndërgjegjen e tyre të plot, kur të mëzgjojnë në mëngjes, kur të lajnë fytyrën apo të lajnë dhëmën, të thojnë, ore, këta e bën detyrën e tyre. Erdhën deri këtu kundrejt çdo lloj statistike se nuk e mendonte njëri se do arrin kandidatin. Dhe kundrejt rezultatit zgjedhor pas 14 maj, cili mendoni se do duhet të jetë synimi i demokratëve? Çfarë duhet ndryshojnë drejt 2025-s kur janë edhe zgjedhjet e përgjithshme? Po shumë gjëra i kanë ndryshuar Partia Demokratike. Un jam ja për atyre që besoj se duhet vazhdoj dinamika. Politika është çështje dinamike, çdo çështje momentesh të caktuara. Zgjedhjet e 14 majit janë një moment në dinamikën e përgjithshme që njeh Partia Demokratike për më shumë se sa një viti. Kemi pasur elemente që qoftë foltorja, kuvendi, primaret që janë elemente thellësisht ndryshuese në politikën shqiptare dhe un shpresoj se do vazhdoj kjo dinamik. Departamenti që përfaqësoi ka 90% të antarëve që nuk kanë pasur angazhim të mëparshëm politik. Pra që kanë ardhur frymëre dhe duan të bëjnë gjëra ndryshe së bashku me pjesët e tjera. Nëse ne vazhdojmë të dinamik, nuk e shohim 14 majin si një moment, por si një rrugtim drejt asaj që është më e rëndësishme realisht, po themi në përfundim që është janë zgjedhjet parlamentare, atëherë ne do bëjmë gjën e durë, do kryejmë detyrën tonë ndaj kombit. Ju e mëshoni një parti demokratike që së pari duhet të pranoj veten dhe e pranon veten siç është dhe njeh brezat. Ka hapur dyert edhe për brezin e ri, për ata që nuk kanë patur një të shkuar në politikë, por pse jo të mos kenë një të ardhme, por a ka ardhur koha ndoshta që edhe e vjetra të hap pak rrugë dhe e reja të tregoj që ka aftësi edhe për të drejtuar, edhe për të marrë frerët në dorë, por pa krijuar atë që kemi parë përgjatë këtyre dy viteve, për çare të tjera në Partinë Demokratike. Po e reja është Partinë Demokratike. Po të shohim mos marrim detyrimisht se do kem kont i listoj gjithë personat e rinj. Po Belin Kolliçi, Ilir Alimi Meti, Belin Kolliçi, kemi kryetar të Partisë Demokratike në zona ndryshme, kemi sekretarin për marrëdhënie me publikun. Gjithëta persona janë persona të rinj. Realisht ka dhe bashkëpunimi i tyre është gjithmonë më i mirë. Por nëse neve mëshojmë gjithmonë ke aspektet negative dhe jo ke aspektet pozitive, dhe ky libër këtë tenton të bëj, të mëshojë tek aspektet pozitive dhe optimiste, atëherë sigurisht ne nuk do të shohim dot, por nëse ne fokalizohemi dhe shohim që ka gjëra pozitive, po shkojmë në drejtimin e dur. Kemi krijuar kushtet që rinia të angazhohet, të veprojë dhe të realizojë projekte. Atëherë ne do ecim përpara dhe unë besoj se unë personalisht jam njëri optimist dhe dëshiroj që të fokalizojmë këto elemente. Dakord. Faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe suksese deri në 14 maj. Shumë faleminderit. Faleminderit.